Për të dytën herë, Shkodra renditet e para në të gjitha qarqet e vendit, e cila ka numrin më të lartë ditor të personave të infektuar nga virusi COVID-19 që prej përhapjes së kësaj pandemie. Ditën e sotme, Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar edhe 14 raste të reja pozitive, ndërkohë që janë më shumë se 150 raste aktive të infektuarve në Shkodër. Qarku Shkodër është kthyer edhe një herë në një nga vatrat më të nxehta të virusit COVID-19 në të gjithë vendin. Pas Tiranës dhe Durrësit, aktualisht në Shkodër janë më shumë se 150 persona të infektuar aktiv. Ditën e sotme, Ministria e Shëndetësisë ka konfirmuar edhe 14 raste të reja pozitive nga 30 mostrat e dërguara në Tiranë një ditë më parë. Mësohet se rastet i përkasin kryesisht punojësve në një fasoneri në Shkodër, ndërkohë që pjesa tjetër janë kontakte të atyre që janë infektuar më herët. Që prej përhapjes së pandemisë, në Shkodër e Vaudejës konfirmohen më shumë se 250 persona të prekur nga ky virus, ndërkohë që sipas Ministrisë së Shëndetësisë, më shumë se 150 janë raste aktive. Pjesa më e madhe të infektuarve janë të izoluar në banesa, si shkak e gjendjes së mirë shëndetësore, ndërsa ka edhe persona të cilët janë të hospitalizuar në Spitalin Infektiv në Tiranë dhe po marrin mjekim të specializuar nga mjekët atje. Gjatë ditës së mërkurë në qarkun Shkodër është inspektuar një subjekt dhe janë monitoruar 67 të tjerë, ku përfshihen 8 marketa apo dyqane ushqimore, 11 bar kafe dhe restorante, 2 burektore, 2 dyqane mishi, 2 fast food, 2 furra buke, 1 pizzeri, 5 dyqane rrobash, 2 dyqane këpucësh, 1 dyqan vegla auto, 1 qendër shëndetësore, 1 fabrikë për punim fruta perimesh, 4 agjenci udhëtimi, 2 farmaci, 1 farmaci veterinare e shumë të tjera. Subjektet e monitoruar janë sensibilizuar në marrjen e masave mbrojtëse dhe afishimin e posterave dhe të protokollit të përcaktuar nga Ministria e Shëndetësisë.